komentuesi i parë videon e kalume, kështu që nëse do ti më zgjedh shoutout videon tjetër, komentoj parë të qëka video edhe faleminderit krejtve për supportin. Shihone këtë vlog, se o një vlog super interesant. Aj, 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 mafioshi, ej. Se boshti, po, se boshti mafiash? Ha? Se vënë që si banera, që si wallpaper këtu? Ha? E kam unë që ato, edhe të të inqizoj një video, kështu që thash edhe une, pse mos me nis një vlog. Edhe jena edhe shumë, së soti? 50. Sot e o 50, iftari o 5.46, mos gabofsha. 47. A 47. Shumë gati iftarit, kështu që shkojna poshtë ta presmi iftarin, do prak të iftarit edhe vazhdojna. Kështu që ju faleminderit për supportin, like, subscribe, sot dhe vlog i ri që i kena bo prapaskenat e një videos Magic Trick, që për momentin video Magic Trick është ju pëlqy jashtëzakonisht shumë, edhe unë jena shumë i lumtur edhe shumë faleminderues për supportin e juve. Kështu që let's go. Okej, vlogi i ri vetë sa ka dal, është ju pëlqy shumë. Kështu që Hamza ju thot shumë faleminderit krejtve. Allah ju shpërblef për supportin që po ma jepni. E tash vazhdojna me skena tjera edhe nuk e di çka ka. Oh, kështu pas ka pi sok. be. E ka pi sok, në nuk um ka vet a do. O zoti ma cici afshme. Okej njerëz, veç sa e hangër u vezi një super prank. Veç sa e hangër një super prank. Kështu që, na vazhdojmë. Na vazhdojmë alo me bo pranka. Ore vëlla. Ore vëlla. Pa shiko një herë të nej. Çfarë shikimi? Çfarë shikimi? Ta kish shiti lejnë si në video kisha aty komplet, hajvan. Hajde ti këtë muhabet aj. Alo, nervoz me pranket. E kom qartë që të flisht. Edhe pse kush e ka po prankin e di, po kush se ka po, ja u sugjeroj me hi me këshyr, linkin e keni po në description. Okej, njerëz. Sa u gjova pi gjumi, hajde tash sa të janë 1 e 45. Hajde ta shkoj, marra vdes ta foli drekën, më të nejna të zhumi, të të zojmë diçka. Alo, jam për gjumë shumë. Okej, hajde shkojmë. Let's go. 15 minuta ma vonë. Edhe sa nejta që ti ka vakti si fyrit në kompjuter, e pash që mikrofoni në dëgjusev e shprish. E gjeta se ku ka prish, e ka prish Uvejs Kastraveci. Hajde bash t'ju kallzoj se ku e ka prish. Që e ka në komentarin, që ku Hamza këtu. Mikrofoni i ndëgjusev do me thonë. Që ke mikrofon qëtu. Që ke mikrofon qëtu nuk bajke. Që në mirë, nuk baj, ai bajke, ama bajka ekstrem pak. Se u vejzi i meqmi. Që i meqmi. Dhe po se shka ka bo. Ha? A dhe po i meqmi që? Ka prellën e ndëgjuse. Edhe që tu kje ka prek mikrofon. Unë po tham shyqyr që se ka prek ndëgjuse, veç mikrofon e ka prek. Që, edhe një herë kjo. Që ka prish? Gjunglazhve. Okej, e fala të rëvijën, e tash jam të shku të alqanin. Me dalë pak ka me blina i sokë më fresku. Sa pse frika, s'ka freskim këtë prim, po, se se tjetë në shkojnë. Që, ardhë loqë. Mundësi e artë për m'ja bo 3 me 2 me pranka për Hamza Maps TV. Sahati është 1.24 Vetë sa e kryta montazhin e prankit Edhe kena këtë lozonjarin që është tu top. Pishi, pishi. Aha. Kështu që e kam një mundësi shumë të artë për m'ja bo 3 me 2 mirë, po s'po du, po du ta la rahat njëre me flejt se është të mëdhimt. Dy pranka radhazi është të mëdhimt, edhe pse mundësia e artë për një comeback, për një remontada, po Apo edhe më dhimët që sa shisht flen Më dhimët me sa stris Kështu që ta uploadojna videon edhe shikim të këndshëm 2,000 years later. Okej pra njerëz, Hamza Maps TV, veç danet qëtu, sot ka thy rekord. Pse? Se e ka zonë gjumë dikun 6, 6 e gjysë të sabahit, mëngjesit. Edhe u ka qu 11 e 15, 11 e 20. Përveç që u ka qu qaq, ka shku në pazar me ble harq për bajram. Edhe nuk kum inqizu gjatë kohës që kum shku, oke, kum ka dhe kompjuterin, se jam të rrinë kompjuter, që jam kom pazar me bo vlog, nuk ju kum mund me veti kësaj here, mirë po po du me ju thonë se Shkupi, Si çdo vjet tjetër nuk e di për qytetet tjera, po foli për qytetin ku jam, ku jetoj, edhe ku jetoj dhe veproj. Wow, sa fjalë e fortë që kjo. Shkupi, si çdo vjet, edhe si vjet, pazari full, guzhvë e madhe, tu u pregadit njerëz për festën e Fiter Bajramit, edhe ngojna tona, blej harq për bakllava, ngoj këtona, blej ato çokollada, blej karamela, bombona, Kur vinë fëmijët me bo Inge, dhe me bo bajram. E full, full, full. Kështu që është Wow, është shumë një ndjenjë e mirë edhe për festën e Ramazanit një ditë përpara që ke, ke full, po tash edhe pse na kanë dy ditë përpara, apet o full njerëz që janë tu pregadit tej mase. Kështu që është një ndjesi speciale, një ndjesi tepër e veçantë. Kështu që më pëson dhe unë e ti te kompjuteri, kqyri naj sen, atë në qëzë, ata baj një video shorts, atë naj magic trick, naj sen, po besoj që një video shorts ka me bo, ama jo magic trick, e kam një ide tjetër. Kështu që besoj që e keni pa edhe ju. Lashkamonat e mi më përcjellin çdo video që e bëj. Kështu që faleminderit për suportin. Hajde shkoj. Okej, pra njerëz sot jo 4, 4 e diçka edhe më zika gjumi, u shtrisha me flejt, nuk më flejt. Apet që una, apet më shilin si ca jam kom, ku shtrina me flejt, nuk më flejt. Het se dije birin fije. Po si do që tjetë edhe sot lujke Barcelona, kështu që Champions League me Newcastle, ku sipas shumë gjasav ka shansa me fitu. Let's go, inshallah fiton. Ok, my family, Allah i kabul agjërimin ditës së sotme edhe agjërimin e tanë mujt. Kështu që tash jena me njerë mas iftari, sa kom hongër bukë e fola akshamin edhe erdha qështu të inqizu që s'ken. Edhe kum pa dhe komente që më keni thonë që Hamza, Bana s'ke kështu të inqizu në iftaret, e në të hongër iftarin, ama pikë s'pari, Iftarat asnjëherë nuk i kum nxjerr, domethënë tu hongër iftar, nuk e di pse asnjëherë në vlogat e mia s'ka pa që si skene. Edhe e dyta është që me respektu privatësinë e familjes, i familja s'dojnë me dalë në kamera, ose në ma qëtaj kamerën me inqizu ato, tu hongër bukë, se do të më respektu privatësia e familjes. Kështu që më thonë vëllai tash, se kam në me në kompjuter, e kam në me shku poshtë me pi një kafe, se tanë ditës s'kum pi, Edhe me vazhdue masanejna me skena tjera dhe me kqyr se shka po bon Barcelona sot Edhe pranki del sot ora 19.00 Inshallah ka me ju pëlqy Do më thonë edhe dikun ma pak se një sahat kanë me deri në publikimin e prankit Hajde shkojmë Një me zero! Yeah! Atletico Madrid jemi në kuartër final. Revenge. 1 me 0 që i bje me agregate 2 me 1. Shkojmë për fitore, hajde let's go. Tash me që këtë gol mavi që u ka siguru fitorja. Shpresoj. Let's go! U kualifiku Barcelona për më tutje edhe pse 3-2 ke rezultati kur e lash lojën, shkohen taravi. Kthejta për taravije, 7-2. Kaka, çfarë rezultate për një kohë shumë shkurt. Okej, pra Maps Family, nuk e di se sa ka dali gati ky vlog, po shpresoj që ju ketë pëlqyer ky vlog. Edhe tash jem në përfundim të këtij vlogi, edhe ky vlog ose kjo video del ditën e parë të Fiter Bajramit, 19.00, kështu që pe shfrytëzoj rastin me ju thonë urime festa e Fiter Bajramit. Allah i ka vënë Ramazanin, inshallah kena dalë të falë prej këtij muaji, inshallah Allah i na ka pranu agjërimin me edhe jena mundu sa do pak me ibadetet tona. Edhe inshallah që thojnë, inshallah Ramazani është i knasht për neve se na prej ti boll. Edhe një herë po du me ju thonë, urime festa e Fiter Bajramit, Allah i kabul agjërimin. E më pëson vëlle, kena me bu vlog kështu, mos u mërzitni. Kena me bu vlog edhe ditën e Bajramit. E kjo video ka me dalë ditën e Bajramit, po edhe vlogi tjetër ju pret ditën e hane 19.00, kështu që stay tuned, mundeni me bo dhe subscribe edhe me dhe zilën që me ju orë notification ose njoftimi që kur publikohet ai vlog. Edhe faleminderit gjithëve për supportin, shpresoj që të ketë pëlqyer ky vlog. Mos harroni me bo like, share, subscribe edhe shihemi në videon tjetër. Peace out.